الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، ولو كره المشركون، ولو كره المنافقون. Falënderimi i takon Allahu Gjeleshanuhu, vetëm atë e falenderojmë, të prej ti ndihë muzim dhe falje për mëkatet tona kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti, të cilin Allahu Gjeleshanuhu e dërgoj që njerëzve të atregon rrugën e lumturisë vërtet në këtë botë dhe rrugën e lumturisë përhershme në ahiret. Fjalët më të vërteta janë fjalët e Allahu Gjeleshanuhu, ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë veprat e shpikura në fe. Çdo veprë e shpikur në fe është bidat, çdo bidat është rrugë e humbjes dhe dalaletit, dhe çdo dalalet e ka përfundimin e vet në zjarrin e xhehenemit, me të cilin Allahu subhanahu wa taala u është kërcënuar mohuesve dhe atyre që kërkojnë udhëzim tjetër përveç në dinin islam. Tema e sotme është vazhdim i asaj që e kemi folur në javën e kaluar. E ajo është tema e adhurimit të zemrës që quhet shpresa. Në deset që kemi që kanë kalu, kemi folë diçka për definicionin, për mënyrën se si e ka trajtu Kur'ani, apo si në çfarë form Allahu Gjeleshanu u fletë për shpresën në Kur'an, gjithashtu i kemi cituar disa hadithet e Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, dhe kemi të reguar se cilat gjera i pengon shpresa, apo çfarë pasoja negative që kanë mundësi të paraqiten, parandalohen me këtë adhurim të zemrës e cili quhet erreja apo shpresë. Sot do të vazhdojmë këtë temë duke e treguar gjithashtu edhe një pasojë negative e cila ka mundësi të paraqitet si pasojë e shpresës së rrënshme apo shpresës që nuk është adhurim i zemrës. Në deset që kanë kaluar kemi treguar se shpresa e vërtetë është ajo e cila nënkupton që njeriu të vazhdon të jetë i përkushtuar në adhurimet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Nuk mund të jetë një njeri që shpreson në mëshirën e Allahut Gjeleshanuhu, ashtu si që ka premtuar Allahu Subhanahu wa Taala, nëse ai i neglizhon obligimet e veta. Prandaj Hasan al-Basriu thot, një njeri i cili ka mendim të mirë për Allahun Subhanahu wa Taala, edhe veprat i ka të mira. Dhe sa një njeri i cili nuk ka mendim të mirë për Allahun Subhanahu wa Taala, ose si thuhet në gjuhën arabe, esa e dhanne billah, mendon keq për Allahun Gjeleshanuhu, atëra dhe veprat i ka të këqija. Për këtyre pasojave negative që i parandalon shpresa, apo kja adhurim është, edhe të mos jemi të sigur nga dënimi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nëse shikojmë i Kur'anin, do të shohim se Allahu Gjeleshanuhu në një pjesë të madhe të Kur'anin të fletë për shpërblimin që e ka pregaditur për besimtarët, për ata që e kanë meritur shpërblimin Allahu Gjeleshanuhu gjenetin, gjithashtu dhe në një numër të madhe të ajete e fletë edhe për poshtrimin, dënimin, dhimbjen që do të përjetojnë mosbesimtarët. Prandaj, një besimtar i cili e adhuron Allahun Gjeleshanu ashtu si duhet me këtë adhurim, është i vetëdijshëm se kjo nuk do të thotë se ne do të humbim, do të thonë frigën nga dënimi Allahu Subhanahu wa Taala. Përkundrazi, ajo frikë do të vazhdon të jetë në zemrat tona, por do të jetë një frikë reale, jo frikë e cila nuk mbështetet në asgjë. Do të jetë një frikë në të cilë ne do të kuptojme se krahas asaj që Allahu Gjeleshanu është falës i madhi mëkateve, në të njëtën kohë Allahu Gjeleshanu është ajë cilë dënon dhimshëm, apo dënimi të cilët është i dhimshëm dhe poshtëruos për ata që e meritojnë. Për në Allahu Subhanu wa Ta'ala duke i përshkruajtur besimtarët thotë, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun. Besimtarët e vërtetin ata të cilët kanë frigë nga azabi, nga dënimi i Zotit të tyre. Pas të e thot, inna adhabe rabbihim gajru me mun. E me të vërtetot, dënimi Allahu Gjeleshanuhu, është i tilë që njeri asë njëherë nuk duhet të ndihet i sigur nga i dënim. Vazhdimish duhet të jeti vedishëm, se kjo dënim ka mundësi të godet edhe ata. Jo, ta mashtrëve të vetën me shprese të rrënshme, por shprese e vërtet është kur njeri e adhuron Allahu Gjeleshanuhu ashtu si që ka urdruar, i zbaton obligime që Allahu i kërkon prej ti, largohet për gjirëve që i ka ndalu Allahu Gjeleshanuhu, dhe në të njëjtën kohë, ka frikë se ndoshta
dënimi Allahu Gjeshanu ka mundësi që ta kaplon. Inna adhabe rabbihim gajru me'mun. Me të vërtet, dënimi i Zotit të tyre ka përqenim Zotit Allahu Gjeshanu është një dënim nga i cilë nuk duhet të jeti sigur të askush. Gjithashtu Allahu Gjeshanu në një ajet tjetër, me një vend e përmend edhe premtimin që e ka për besimtarët e mirë, në gjithashtu edhe kërstimin për ata që e kanë merituar dënimin. Thot Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa inna rabbaka la dhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim. Dhe me të vërtet Zoti yt është ai i cili njerëzve u ka premtuar një falje të madhe për krah zullumit të madh që e kanë bërë. Edhe pse njerëzit me zullumin e vet e kanë merituar dënimin e tyre, prap Allahu Gjeshanu thot wa inna rabbaka la dhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim. Allahu Gjeshanu është ai i cili ka përgatitur falje, sikur se e përmendëm në hadithin që e cituam në dersin e kaluar, wala wataitani bi kurabil ardha khataya ataituka bi kurabiha maghfira. Allahu i drejtohet robit të vetë dhe thotë, nëse më vjen me një tokë të mbushur me mëkate, me po aq falje, unë do të të pres ty. E ka përgjithë nëse njeriu takohet me Allahun Gjeshanu duke mos i përshkruar të barabart atit, duke mos bërë shirk ndaj Allahu Gjeshanu, me po aq shumë falje sa ka bo njeriu mëkate, do të apret Allahu Gjeshanu hua Gjele Gjelalu. Për ndaj thot, wa inna rabbeke le dhu maghfiratin lin nasi le dhulmihim, pas e thot, wa inna rabbeke le shedidu le ikab, po gjithashtu zoti jyt, Allahu Gjeshanu është aji si dënon dhimshëm, dhe që dënon ashpër, dënimi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, është i ashpër. Për ndaj, djetarë tojnë se në një ajet, Allahu Gjeshanu e ka përmendur edhe kërcënimin, dhe atyre që e kanë merituar dënimin, gjithashtu edhe e ka të reguar premtimin për falje për ata që e kanë ngarkuar vetë vetën me zullume dhe vetë vetës, dhe me siguri, dhe më thonë se të shumë tjenë ata që e kanë ngarkuar vetë vetën me zullume. Sahal ibn Hunejf të regon një rast ku se bashku me Urve ibn Zuberin kanë shku të Aisha radiallahu anha, nëna e besimtarve, të gruaja apo bashkëshortja e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ajo ua ka të reguar një rast kur në një kohë kur Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ka qenë gjallë, është të sëmur. E thot Aisha kanët fi jedihi sitte e useba denanir. Në dorë i kishte 6 ose 7, do thonë dinare të arit. Dinari arit është moneda që i kanë përdor në atë kohë. Dhe më thot të saddek bi hadihi. E ka urdhruar Aishën që t'jep sadaka këto dinar të arit që i ka pas Muhammed sallallahu aleyhi vësallam. Pa Aisha thot une u angazhova me smundin e ti, nga se i erdhë, do thë një dhimbje, edhe une u angazhova edhe e harova këtë punë. Dhe kur u shnosh Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, apo kur ju përmisu gjendja tha, çka bone me ato 6 apo 7 dinar, se të nuk është e sigurt Aisha sa kanë qena 6 a 7 dinar, dhe çka bore me ato? Wallahi, thot, o i dërguari Allahu të angazhova me ty, dhe nuk pata mundësi që me i shpërnda, me i dhënë sadaka. Atëre, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, thot, si do tjetë halli i këti pejgamberit me dalë për Allahu subhanahu wa ta'ala duke mos e kryer këtë punë. Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam ka bërë vepra madhështore të adhurimit, me cilën e ka falendru Allahu Gjeshanu, edhe me të cilat e ka meritu që ta quan Allahu Gjeshanu abden shekura, që të jetë robë falendëruas. Me gjithat për një vepra që nuk u ka sos dhe në fund, të si do tjetë halli i një pejgamberit të Allahu Gjeshanu që i ka pas këto, i ka bon jetë me idha për hirë të Allahu Gjeshanu dhe nuk i ka qu në vend. Prandaj, besimtarët e vërtet asë njëherë nuk janë të sigurt nga dënimi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Por për kundrat si vazhdimisht, si që përmendëm e ndërëse që ka kaluar, kur fillon të dominon mbështetja në mëshinë Allahu Gjeshanu, ja kujtën e vetën frikën. Dhe gjdojrë kur fillon dhe dominon frika për dënimit e Allahu Gjeshanu, ja kujtën e vetën shpresën në mëshinën Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Prandaj besimtari i vërtet është ai i cili vazhdimisht ja kujton vetën se duhet të ketë mendim të mirë për Allahun subhanahu wa taala. E mendimi i mirë për Allahun Gjeshanu është që të jesh i bindur se aq sa fal Allahu subhanahu wa taala, po aq Allahu Gjeshanu është i domethënë ka dënimin e dhimbshëm, edhe është ai i cili hakmiret apo i dënon ata që e kanë merituar dënimin. Për Allahu subhanahu wa taala duke fol për mosbesimtarët thotë e ifken alihatan dun Allahi turidun, a zotat e shpifura përveç Allahu subhanahu wa taala, që vetë keni shpi, do të thonë keni shpikur,
i keni zbulu vetë, emrat ja keni vendos vetë. Thot, a ato zotra ju dëshironi që ti keni për zotra jo Allahu subhanu ta'ala? Pasë të të fëma dhanë nuk umbi rabbil alemin. E qëfar mendimi i keqë, apo qëfar mendimi është ki që e keni për Allahu subhanu ta'ala? Nga një në anë, jetoni në mirësit e ti. Në gjdo që e keni, e keni për Allahu subhanu ta'ala, në të njëtë në kohë mendoni keqë. Edhe mendoni se keni të drejtë të adhuroni dika tjetër, për aqë Allahu subhanu ta'ala, apo t'ja barazoni ata, Allahut gjele shanuhu o gjele gjelanu. Pandaj thot Ibn Kaimi, rahmetullahi alej, mendimi i keq për Allahu subhanahu wa ta'ala është një dukuri e përhapur tek njerëzit. Është diçka që është shumë e përhapur tek njerëzit. Edhe pse ata thot me gojën e tyre mundohen që ta fshehin ata. Po nëse e shikojmë realitetin e tyre, shumica mendojnë thot se i është uzurpuar ndonjë e drejtë. Mendon se meriton më shumë. Shumica mendojnë se nuk ka marrë aqë sa e meriton pre asojt mirësisë Allahu Gjesha. Nuk është i furnizuar mjaft, nuk e ka shtëpinë e mirë, nuk e ka ndoshta edhe mjetin e transportit në atë kohë, apo në këtë kohë të mirë. Mendojnë se meriton ma tepër. Kjo është shka? Kjo është një loj i mendimit të keqë për Allahun Subhanu wa Ta'ala. Ndoshta ato t'i bënkajmi ajkët të nuk e shpreh me gojën e ti, por e shpreh me veprat e ti. Duke mos qenë falendëruës asa du dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj të thotë, gjdo kush le ta shikon vetë vetën e ti. Dhe le të mundohet ta gjenë atë gacën, e se ka mundësi me djek, por të cina e mundohet të mbulon me hi. E gaca është në hirin, ajo egziston. Edhe, ende ka mundësi me djek, dhe o thonë më bosh kak që të dënosht e ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj të thotë, levize, largoj atë pluhurin, apo atë hirin që e ka mbulu, që i kam bulu ato gacë, do t'i gjesh këto. Se shumica e njerëzve shka, realisht mendojnë se të ka Allahu meritojnë ma tepër, se sa ju ka dhënë Allahu subhanu wa ta'ala. Edhe kjo është ka, kjo është një mendimi keqë për Allahu subhanu wa ta'ala. Pra se to t'i bën kaimi, fe mustek thyrën e umukillun. Ka për t'yre që e të projnë, ka për t'yre që pak. Pra në të gjdo kush prej neve duhet, kur të vetmohet me Allahu subhanu wa ta'ala, edhe me nefsin e ti. I cili është i thot me o akulli su, nefësit i cili është vend ku strehot gjdo e keqe, o me o akulli shërë, dhe ku vendosë gjdo e ligë, thot le të akuzonë të vetën, dhe o thonë e ka përqenë me të drejtonë gjishtin e akuzës vëtë vetës, dhe të dije se Allahu subhanu wa ta'ala në kalon shumë atëje për se sa ne e meritojnë. Për kundrazi, ne jemi ata që, jemi mos falendëruës në Allahu subhanu ta'ala, ndërsa mirësit e Allahu Gjeshanu hundaj neve janë të shumëta. Pra ndaj, thotë, si ke mundësit të mendosh për më të mëshirëshmin për mëshiruësve, për më të mëshirëshmin për mëshiruësve, dhe më të drejtin për atyre që, dhe më thonë, janë përshkuajtur me drejtësi, a është Allahu subhanu ta'ala. Si ke mundësit që të mendosh keq për atë që është më i urt, ati të cini të konë urtësia më e plot, a është Allahu subhanu ta'ala. Pra ndaj, kjo është një dukuri shumë e keqe që nuk i ka hije besimtarit, të mendon keq për Allahun subhanahu wa ta'ala, por të veproj ashtu diçka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë që ta falenderojnë Allahun xhaleshanuhu wa xhalaluhu në çdo gjendje, edhe të jetë i vetëdijshëm se atë që na e ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala është hajri më i madh për ne. Ai do të thotë ajo është gjëja më që e kemi merituar apo gjë që e kemi merituar. Jon ato që ne i ka dhon Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thot wali adhun nasu bi nafsi, thot Ibn Kaim, le të mendon keq për vetën. Elati hiya ma'wa kulli su wa manba'u kulli sharr. Sepse nefsi i tij është burimi i çdo të keqe, sepse njeriu Allahu e ka përshkruar në Kur'an, inna nafsa la ma'ratu bi su'a, non ka e keqe. Thot, e të keqe nefsi çka e komplikon apo e ndërlikon ende më shumë, ajo është ignoranca dhe zullumi. Këto janë dy cilësime të cilën Allahu e ka përshkruar njeriu. Dhalum, jehul, ai i cili e tepron në zullum, edhe ai i cili e tepron ignorancë, ignoranca apo mosdia, jehli, janë ato disa gjëra që shpesh herë mashtrojnë njeriu, edhe zullumi edhe ai fillon dhe mendon keq për Allahun subhanahu wa taala, ndërsa besimtari është ai i cili mendon mirë edhe ka mendimin e mirë dhe shpreson, duke qenë i bindur se ato që e ka premtuar Allahu subhanahu wa taala do të ndodh ashtu siç është. Allahu Gjeshanu Kur'an i ka kritikuar ata që ka menduar keq për Allahun subhanu wa ta'ala. Dhe ata e në kush munafikët. Ata të cilët e shprehin besimin e tyre, por në zemër e fshehin ata që
nuk e nxjerrin në shesh, ajo është mos besimi në Allahu subhanahu wa taala. Allahu duke fol për munafikët dhe munafiket thot: "Wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal-munafiqat wal-mushrikina wal-mushrikat." Dhe Allahu do t'i dënon munafikët dhe munafiket, domethënë të dy gjinit Allahu do t'i dënon, edhe ato që janë meshkuj prej munafikëve dhe ato që janë në të gjinit femrorë. Dhe al-mushrikina wal-mushrikat, edhe ata që i përshkruajnë Allahu të barabartë në adhurim, qofshin burra apo gra. Dhani në billahi dhanë nëseu, që me ndonin keqë për Allahun subhanu wa ta'ala. Dhanë nëseu, që me, ku ka mendim më të keqë që sa të mendojmë se krahas Allahu gjeleshanuhu, i cili është i vetmi, i cili meriton të adhurohet, i cili në ka adhuru shdo të mirë që kemi, në ka funizu me shdo që kemi, për mirësit e ti nuk mund të numrohen, që të mendojmë se ka të barabar që meriton të adhurohet, dhanë nëseu, alejhim da ila të seu, atyre i takon, apo mbi të dhe të jetë, rrethi i keq e ka për qëllim gjehenemin, wa ghadiba Allahu aleihim, wa la'anahum, ma ta është i hidhruar Allahu gjeleshanu dhe i ka malkuar, wa adda lahum gjehenem, dhe për to e ka pregaditur zjarën e gjehenemit, wa sa et mesira, dhe sa vend ku dhe të kthehen i keq, dhe më të sa vend i këtimit i keq është gjehenemit. Gjithashtu, duke i përshkretur munafikët, Allahu gjeleshanu thot, wa ta i fetun, qad dhahamat hum anfusuhum yadhunnun billahi ghayr al-haqq dhann al-jahiliyah, flet për një grup të munafikëve të cilët thotë janë prekupuar me vetveten e tyre në kohën e luftës, kur muslimanët thonë hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kjo është ajo që të cilën ka premtuar Allahu xhashan dhe i dërguari i tij, dhe të vërtetën e ka thënë edhe Allahu dhe i dërguari i tij, wa ma zadahum illa imanan wa taslima, dhe gjendja e vështirë që e përjetojnë vetëm u ashton atyre shka imanin në Allahun xhashanu dhe dorëzimin pran Allahut xhashanu, shka thën wa taifatun qad ahamatum anfusuhum qad ahamatum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayr alhaq, për Allahun ne mendojnë të pavërtetën atë që ajo që nuk është e vërtet, dhan aljahiliya, kjo është mendimi që për Allahun subhanahu wa taala e kanë pas ignorantët, ata që përveç Allahut xhashanu kanë adhuruar idhuj që i kanë ndërtuar me duart e tyre. Prandaj nuk ju ka hije besimtarve që të mendojnë keq për Allahun subhanahu wa taala. Cilat janë dobit e shpresës praktike që i ka njeriu në jetën e vet? Thonë dietart, thot Allahu xhaleshanu shpresën e ka bër shërim për humbjen e shpresës. Shpesh njeriu e humb shpresën. Dhe ne treguam në dersën e kaluar se Allahu xhaleshanu thot se ata që humbin shpresën në Allahu xhaleshanu janë mohuesit, kafirat. Gasaj që humb shpresën o sigur se me thonë se Allahu nuk mund me përmisu gjendin tim, Allahu nuk mund me regullu këtë qështë. Për kundazi, Allah, inë Allah ala kulli që i në kadir, me të vetët Allahu Gjeshanu është i fuqishëm dhe ka mundësi me bo, qëfar do? Për ndaj thot, kjo ndihmon që të shërohet, dhe më thonë shpresa, edhe që të largohet për njeriut humbja e mbështetjes të kallahu subhanahu wa ta'ala. Sepse jem le ulkal be emelen wa te faulen, sepse mbush zemë në shpresë, edhe me, do më thonë, me optimizm, waridan, bimi ma jehusu umurët dunja wal akhira, dhe në mbush zemrën me shpres, me optimizm, edhe me knasi, do më thonë, njëri është i knaqin, ma të që Allahu Gjeshanu e ka caktuar, prej qështje të dunjasa të ahiretin. Qithashtu, thot, shpresa e largon frigën e tepër, sepse Allahu Gjeshanu kërkon që njëri u të jetë mesatarë, apo ta ndjek rrugën e besatarit çdo gjë, edhe në frikë, edhe në shpresë. Prandaj frika dhe shpresa janë dy krah me të cilën njeriu i afrohet Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thotë largon el khauf az-zaid. Edhe e largon pikëllimin. Edhe në këtë mënyrë shpresa, e cila është siç kemi thënë më herët, është bindje se Allahu do ta realizon atë që e ka premtuar ashtu siç e ka premtuar. E largon domethënë edhe gjendjet psiqike, të problemet psiqike që ka mundësi të paraqiten tek njeriu, qoftë për ato për çështjet e dunjas ashtu edhe për çështjet e ahiretit, qoftë për çështjet e dunjas ashtu edhe për çështjet e ahiretit. Gjithashtu thotë shpresa e nxit zemrën që të bën edhe adhurime të tjera që i ka zemra si zemër. Ai që ka shpresë tek ai thotë rritet edhe mbështetja tek Allahu xhashanu, tevekuli. Gjithashtu edhe frika tek ai rritet, gjithashtu dashuria te Allahu xhashanu, falënderimi, kërkimi ndihmës prej Allahu xhashanu, durimi si adhurimi zemrës. Kretë këto vepra të zemrës apo adhurimet të zemrës paraqiten si rezultati shpresës, nga se duke e ditë se Allahu shka ka premtuar për durimtart, ai vazhdimisht e ushtron në deden që të bëndurim. Duke e ditë se qëfar ka,
Çfarë është dashuria e Allahut për robin e tij? Edhe të ka ishtohet dashurin dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Duke e ditë se qëfar Allahu Gjereshanuhu ka premtuar për besimtarë, të kaj, apo sa e madhë është forë se Allahu Gjereshanuhu që të bënë qëfar donë, të kaj ishtohet edhe rritet shkala e mbështetjes të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj do më thonë njeriu me ketë shpresë të kaj zemrë angazhote dhe me adhurime tjera nga se, si që thamë shpresë është bindja se Allahu do të realizonë, apo do të qonë në, mendim, në vendin e vetë atë premti, atë premtim që e kalon, ashtu si që e kalon Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu thotë shprejë se është prej mënyrave më të mira për davet të mund. Se qëllimi jo në këtë jetë, përve që të shpëtojmë e të vetën, është të mundohemi që të shpëtojmë sa ma te për njerës nga kurthi i shejtanit. Edhe thotë njeriu, me dy mënyra ka mundësime i afru njerësit. Njera është mënyra e friksimit, nga pasoja të këqia, që i ka mos besimi dhe me katë në ahiret, e tjetër është që njerëzve të atregon se qëfar ka premtuar Allahu Gjeshanu për ata që janë besimtarë të mirë. Për ndaj e thot, wa arreja min esali bidda wa jahdi biha Allahu unasen këthira. Shprej se është prej mënireve të thirjes të davetit, me të cenë njeriu, Allahu Gjeshanu u zënë shumë njerës. Për ndaj Aliu radi Allahu në thot, thot, innem el alimu, dizitari vërtet është, ai i cili ja la ju kalni të nase min rahmetillah, që nuk u ahum shprej se njerëzve nga mëshirë Allahu Gjereshanuhu, wa la ju aminu hum me kërë Allah. Gjithashtu është, ai i cili nuk i bënd që ata të janë të sigur nga dënimi e Allahu Gjereshanuhu. Kush është besim djetar i vërtet? Osha i cili nuk u ahum njerëzve shprej se në mëshirë në Allahu Gjereshanuhu, duke i fol vetëm për gjehenemi, vetëm për dënimin, vetëm për dhe dhe që ata të ahum bin shprej se në mëshirë në Allahu Subhanahu wa Ta'ala, jo, as që është prej atyre që vetëm ju fletë për çështjet e shpresës, që ata të jenë të sigurt apo të dijen vetveten të sigurt nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Prandaj dietat kanë thonë: "Yajibu an yakuna wa'idun nasi mutalatifan ma'ahum." Do thonë ai që i këshillon njerëzit duhet të jetë i vetëdijshëm për gjendjen e tyre. Nadren la mawadi al-ilal, që të gjen vendet e smundjes. Ku është smundja? Ku është? Do thonë siç thotë sot me gjuhën e mjekësisë ta bën diagnozën e duhur. Ta gjenë ku është problemi, edhe aty. Nëse e shef se ki njëri e ka të pru në frikë, ati i fletë me qështet që kanë të bëjmë më shirën. Nëse e shef se ki njëri u kanë bështet shumë në shpresën, edhe nuk është shpresë e vërtet që e qonë ata që të bënë vepra të mirë, atëre i fletë se qëfar do me thonë shpresë e vërtet të kallahu subhanahu, të kallahu subhanahu të ala. Edhe të mundohë të shëronë gjdo smundje një pas një, derisa të arinë në atë shëndetin e plot, si kurse e do Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe më thonë që të jetë njëri i cili me gjdo adhurim e adhuran Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj e thot, edhe pse thot, ki djetari, i cili është magdisiu, thot, une mendoj se sot, njerëzit mësë shumë ti e meritojnë që ti friksojnë ma te i përse sa, tu japim shpresën nga se, i ka, dhe më thonë, e khadet humul idzetu bil ithëm, i ka kapluar, dhe më thonë, krenaria me mëkatin edhe, në gjitha anë janë të e të pru edhe për e të i kalen kufit. Gjithashtu prej, pjesëve të këti dërë që të është me tregu disa rast, apo disa fjali të selefit edhe, për se gjithasht të Allahu subhanahu wa ta'ala, lidhur se si ka qenë ki adhurim tek generatat e para të muslimanve, edhe të kata që i ka lavdruar pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Ne edhim se Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thon khairun nasi qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum, njerëzit më të mirë janë gjenerata e një, pastaj ata që vijnë pas tyre, pastaj ata që vijnë pas tyre. Domethënë këta janë sahabët, tabiinet edhe tabiinet. Këto tre gjenerata që janë gjenerata më e zgjedhur që Allahu subhanahu wa taala i ka zgjedhur. Edhe tregojmë rastin e parë i cili tregon se si e kanë pasur besimin ata që i ka edukuar Muhamedi sallallahu alaihi wasalam, ata janë shokët e ti, ashabët radiallahu anhu. Një prej momente më të vështira në jetën e tyre, ka qenë beteja e Ahzabit. Do thëmë, kur janë bashkuar, edhe jehudët prej mrenda, edhe mushrikët prej jashtë, që ta sulmojnë Medinën. Edhe kur muslimant në atë beteje që njëhet gjithashtu si kur beteja e Hendekut, e kam pritur balafacimin për fundimtar. Me një numër të vogër, ndërsa ato ka qenë jashtë. Qëfar ka ndodhë kër muslimant e kanë pa atë ushtri, atë që e thamë edhe maherët? Walemma ra al mu'minuna al ahzab, dhe kër besimtartë i panë grupet apo partitë, se fjala Hizbosh,
partia apo ato alat që ishin bashku që ta luftën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, qalu, çka than? Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wa sadaka Allahu wa rasuluhu. Këtë na e ka premtuar Allahu xhashanu dhe i dërguar i tij. Dhe të vërtetën e ka thënë edhe Allahu xhashanu dhe i dërguar i tij. Do thënë ato e kanë ditë se kjo situatë, ky realitet është pjesë e jetës së besimtarit. Inna ma yubtala an-nasu ala qadri imanihim, njerëzit sprovohen sipas imanit të tyre. Edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar ashabët se eshedde nasi ibtilaen apo belaen al-anbiya, njerëzit që më së shumti do të sprovohen janë pejgamberët. Pastaj ata që janë më të ngjajshëm ata. Prandaj ata kur ka ardhur kjo situatë, nuk kanë thënë sikur munafikët që i cituan pak më herët, ja dhunun billahi gajr el hak i dhanë el jahilie, që të mendonin ato që nuk është e vërtet për Allahun xhashanuhu, apo si që do të tregohet këtu, ma wa adhen Allahu illa gurura, Allahu nuk në ka premtu kujo tjetër përveç mashtrimit. Ja, ka thonë hadha ma wa adhen Allahu wa rasuluhu wa sadaka Allahu wa rasuluhu, kjo është ajo të cina e ka premtu Allahu dhe i dërguar i ti, dhe të vërtetën e ka thonë edhe Allahu edhe i dërguar i ti, wa ma zadehum illa imanen wa teslima, dhe kjo situat, kjo sprov atyre vetëm mu ashtoj shka besimin Allahu xhashanu. Dhe kjo është një prej ajeteve që është argument se imani shtohet edhe pa kohë. Jo sigurisht se thonë disa njerëz se imani është i pandryshueshëm. Jo, imani shtohet edhe pa kohë. Në kjo situatë besimtarve u ka shtu imanin edhe u ka shtu dorëzimin ndaj Allahu subhanahu wa taala. Teslimin ju kanë ende më shumë ju kanë dorëzuar Allahu subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa azama qadruhu. Kto kanë menduar mirë. Gjithashtu Allahu në një ajet tjetër thotë wa idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idha zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa. O situatë e vështirë, Allahu xhashanu na e përshkruan në një mënyrë shumë të qartë se çfarë ka qenë gjendja e këtyre njerëzve kur kanë ardhur alatat që ta sulmojnë Medinën. Dhe kur erdhan prej lart dhe prej poshtë. Dhe kur shikimi filloi të shtrembërohet nga frika. Njëriu kërë ka plonë frika dhe shikimi i ti e humbat fokusimin, fillon të shtërëmbërot. Ua bele gati lë kulubu lë hanajgjire, e kur zemra gati se ka ardhë deri në fit për medal, nga frika. Dhe kur disa njerësve të dhunu në billahi, dhunu në fillon të mendojnë mendimet të ndryshme për Allahun subhanahu ve ta'ala. Kështu ka qenë realiteti, po në atë moment besimtarët e vërtet ka thonë, kjo është ajo që ne ka vërtet, që ne ka premtu Allahu dhe i dërguar e ti, dhe ju ka shtu vetëm bindje, apo iman nua ka shtu edhe ua ka shtu dërzimit e Allahu xhashanu. Dërsa munafik është ka thonë, wa idh yaqulu al-munafiquna wal-ladhina fi qulubihim maradun, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Munafikët kërë kanë fakë këtë, ka thonë, a, kjo është fundi jonë, erdi fundi jonë. Ato që janë munafik edhe që kanë zemën e smutë, zemrën e sëmurë që vuan nga smundja. Çka thon ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ata që na kishte premtuar Allahu dhe i dërguar ti, janë vetëm mashtrime, vetëm shpresa të rrënshme, apo vetëm diçka që nuk do të realizohet asnjëherë. Nga se zemra e tyre, siç tham, nuk besojnë plotësisht në emrat e cilësisë të Allahut xhashanu. Thënë dietart, për me njoh Allahun subhanahu wa taala shumë ndihmon adhurimi i shpresës. Nga sa atërë vazhdimisht njoftohësh edhe kupton për disa emra dhe cilësitë Allahu xhashanu që i ki haru. E kupton se kur thot Ar-Razzaq furnizues, me të vërtet Allahu është furnizues. O kur është Gafur i falë mëkatet, është me të vërtet që i falë mëkatet. Ar-Rahim, mëshirues, se me të vërtet Allahu mëshiron. Shedidul Iqab, dhe më thënë e ka dënimin e ashpër. Edhe kjo, kretë kjo, dhe më thënë, e ndihmon robit që ta kupton Allahun xhashanu, apo të mëson Allahun xhashanu ashtu siç është xhela xhelaluhu xhela kudretu. Prandaj munafikët janë ato që ndryshe kanë reaguar, ndërsa besimtarët kanë reaguar ndryshe. Gjithashtu është një rast me Imam Shafiun rahmetullahi alayhi, kur i ka ardhur dekja, edhe ka një nxënës i tij se ka pasur emrin El Muzeni. Edhe i ka thonë kayfa asbahta, si e zgjuar në mëngjes, apo si po ndihesh sot? Thotë asbahtu an dunya rahila. Këtë ditë e fillova duke u largu nga kjo dunja. Wa li ikhwani mufarika.
dhe e filloha këtë ditë duke u nda me shokët e mi apo me vëllezërit e mi. Wali ameli mulaqia, dhe erdhi dita që të ballafaqohem, të takohem me punën time. Sepse na hirat me njeriu në varrin e tij nuk mbet asgjë përveç veprave të tij. Wa bi ka'sil munmaniyati shariba, erdhi momenti që edhe unë ta shijoj vdekjen, për cin Allahu xhashan thot kullu nafsin dha'iqatul maut, çdo shpirt do ta shijon vdekjen. Wa 'ala Allahi warida, dhe erdhi dita domethën kur do të dal për Allahu subhanahu wa taala. Fala adri, nuk e di ku do të shkon shpirti, në xhenet apo në xhehenem, ku do të jetë shpërblimi jam, a do të jetë domethën atë që e ka merituar xheneti apo do të jetë atë që e ka merituar xhehenemin. Pastaj ata i ka lexuar, i ka domethën i ka treguar disa poezi që tregon se sa mirë ka menduar Allah për Allahun subhanahu wa taala, domethën që tregojnë se shpresa e tij ka qenë ajo e cila domethën atia ka treguar se ai sa mirë e ka pas imanin dhe besimin te Allahu subhanahu wa taala, apo sa ka qenë i njohur, men kane billahi araf, kale men kane minuhu akhfaf, aje cili mësë mirë e dinë Allahu Gjeshano, aje cili ma te përfrigohet për Allahu Gjeshano. Thot, walemma kasa kalbi wadakat me dhahibi, dhe thot, kur më ngurcu zemra, u bo sigur, dhe u ngushtuan rrugët e mija, gjartu rrëgja minni li afvike sulema. Atërë thot, shprej se në mëshirën tënde, ishin shkallët me të cilët të afrohesh ati, o Allahu, o Allahu im. Dhe më thonë, shprejesa që të më falisht gabimin, dhe thonë, adhurim është kjo, shprejesa që të më falisht gabimin, u bën shkallët që më afronin për e te, o Zotim. Të adhëmen i dhëmbi, falem ma karantuhu. Dhe të e parë se kam shumë gabime, shumë më kate. Po kur i krahasova me falen tënde, falem ma karantuhu, bi afu ke rabbi kane, afu ke adhamu. Kur krahasova mëkatin tim dhe gabimet e mia me falen tënde, e parë se falja yte është shumë e madhe, o Zotim. Wa ma zilte dha afwin an dhanbim, e ti vazhdon të jesh falës i mëkateve, o Zotim. Wa lam tazal tajudu wa ta'fu minna wa takarruma, dhe vazhdon që ti falësh njerëzit, jo se ato e kanë të drejtme apo që ato e meriton që ti të falësh, por nga bujaria yte dhe nga mirësia yte ndaj njerëzve. Allahu Gjeshanu i falë njerëzit, jo pëse ne meritojmë, apo e kemi hak që të ne e falë Allahu subhanahu wa taala. Jo, falë e ti është, të kerru me minhu është, bujari e ti ndaj neve dhe është mirësi e ti ndaj neve. Një prej njerëzit të mire ka pa Malik i bëndinarin në gjumë pasi që ka vdekë dhe i ka thonë, ja Eba Jahja, lejtë shiëri madha ka dem të bihi ala Allahi azze wa gjerë. Më të rego, cilë është vepra me të cilën kishku para Allahu subhanahu wa taala. Do të kadem të bidhun ubin këthire, para Allah dola me mëkatet e shumëta, wa me haha anni husnu dhanni billah. Gjithë të mëkatet e shumëta që i pata, i fshiu apo i largoj mendimi mirë që e kisha për Allahun subhanahu wa ta'ala. Mendimi mirë që e kisha për Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe sa një tjetër gjithashtu e kanë pa në ndër dhe e kanë pyetur, e pa bishir kejfe halukum, o baba i bishir, si është gjendja jote? Thatë në gjauna bi afu illah, kina shpëtu me, mëshirën dhe falin Allahu Gjereshanu. Fa kultu lehum, fa madha të emuruna, i thash, me qfar po më urdhron, apo qfar më këshidhon që të bëj, kale alej i kebi me gjali si dhikër. Shkone të bimet e përkujtimit të Allahu Gjereshanu, që janë të bimet e dituris, wa husni dhanni bim volak, edhe me ndo, mirë për Allahun Subhanahu wa ta'ala, fa kefa bihi ma khajra, në këto digjira, mjafton një hajri madhë për besim talen. Sejdi me Gjubejri, bonte këtë dua duke i lutë Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahume inni es'eluke sidke të wakkuli alejku. Allahu im kërkoj që me të, do më thonë, që sinqerisht të mbështetëm vetëm të ty. Amo do më thonë që mbështetja ime, të vekuli im të ti, me qenë të vekuli vërtet. Va husni dhanë në bikë, edhe kërkoj Allah që vazhdimisht të kemë mendim të mirë për ty. Vazhdimisht të kemë mendim të mirë për ty. Ka kërku që mbështetja ti, të vekuli ti, të jetë të vekuli vërtet, të vekuli që buron për imanit, gjithashtu edhe të mendon mirë për Allahu subhanahu wa taala. Dërsa Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu thoshte, walladhi la ilaha ghayruhu, pasha ati që nuk ka zot tjetër përveç ti, ma u'tiya abdun mu'minun shay'an khayrun min husni dhanni billah. Allahu xheshanu robit të vet, nuk i jep një gjë më të mirë se sa është mendimi i mirë për Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot walladhi la ilaha ghayruhu. La yuhsinu abdun billahi azza wa jalla ja'dhan illa a'atahu Allahu dhannahu.
pasha Allahut, posë të cilit nuk ka zot tjetër, të vërtet. Thot, gjdoher kur robi mendon mirë për Allahu subhanu ta'ala, Allahu ja jep atë mendim që e ka pas për zotin e ti. Dhali ke bjene lë kajre fjedihi, kjo është nga se, gjdo kajr është në dorën e Allahut gjelashanuhu o gjelashanuhu. Sufjan e Theuriu, rahmetullahi aleyhi, thoshte, ma u hibbu enne hisabi gjuhi lejla walidi. Nuk isha dasht që logaria ime t'i jipet baba i tim. Nëse ka mendu maj më shishëm dhe i mosh kush, Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa rabbi i khairun limi walidi, sepse zoti im është maj mirë për mua sësa prindima për sësa baba im. Do thënë ka shpresu që dhe mos t'i jipet, do thënë e ka ditë se logaria nuk i jipet as kujtjetër përveç Allahu ditë në gjykimit. Allahu është ai që dhe ti logarisë dhe do t'i gjykon njerëzit, por ka desh me të regu se nuk isha dash që edhe prindi me marë logarin time, do thënë logarit ditë në gjykimit, nga se mendoj se Allahu subhanahu wa ta'ala është maj mirë. Jo, mendoj, po ka qeni bindur se Allahu është maj mirë për ta se prindi ti. Gjithashtu a i ka thonë, wa ahsinu inna Allahu yuhibbu al-muhsinin, e ka citua jetën dhe bëni mirë, sepse Allahu i donë ba mirësit. Thot, kjo jetë ka kuptim dhe mendojni mirë për Allahun gjeleshanu, nga se Allahu i do ata që mendojnë mirë për Allahun gjeleshanu wa gjeleshanu. Amar ibn Yusuf, rahimehullahu thot, rëjtu Hasan ibn Salih i menamin, e kam pa Hasan ibn Salihun në andër dhe i thash, o katë kun të mutemenjen likajek, shpresoja që të takoj, fe ma dha indeke, fe të khbirna, qëfar ka diçka të rejtë e këti, që të në tregosh, thot ebshir, përguzoju, lem era mithë dhe husni dhani billahi azze wa gjelle shejan, asgjë nuk është ashtë aqe dobishme, apo nuk kam pa diçka më të dobishme për njerion se sa, mendimi mirë për Allahun, subhanahu wa ta'ala. Aliu radiallahu anhu ka thonë, la jergjuanna abdun illa rabbehu wa la ja khafenna illa dhunuba. Njeriu mos të shpreson në askën tjetër përveç në Allahu gjeleshanu. Robi mos të shpreson në askën tjetër me shpresë se vërtet përveç Allahu gjeleshanu wa la ja khafenna illa dhembehu dhe letë mos frigohet prej askën tjetër përveç prej mëkateve të ti. Suile Ali ibn Bekar, është pyetur Ali ibn Bekari, ma husnu dhanni billa, cilë është mendimi mirë për Allahu gjeshanu, po qëfar është mendimi mirë për Allahu, ka thonë, la jajmanne ke wal fujjar, bejtun wahid, asë njerë mos u të bo në një kulm, apo në një shtëpi, ma ata që janë mëkatar, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Ahmed ibn Asim, është pyetur, cilë është shenja, se njeriu ka shpresë tek Allahu xhashan, po e tregon e ka adhurimin e shpresës në zemrën e tij. Thot en yekuna idha hata bihi ihsan ulhi me shukur. Atëre kur ta rrethon atë mirësi Allahu xhashan, atëre Allahu e inspiron që ai të jetë falendërues ndaj Allahu xhashan. Dhe të shpreson që ti plotësohet e mira në dunja dhe ti vazhdon e mira në ahiret. Domthon kur është njeriu me të drejtë shpreson të ka Allahu Gjeshanu, atëre kur për të mirësi që i vine, falenderon Allahu Gjeshanu, edhe e lutë Allahu Gjeshanu që këto të mirat të vazhdojnë me të në këtë dunja, dhe të plecohen me të mirat më të plota dhe më të mira në ahiret. Abdullah ibn Mubareki e të regon një rast, të gjithu ila Sufjan e Theuri, erda të Sufjan e Theuri në natën e ditës Arefatit, edhe pash a i ishte ullur në gjunjë, në dhe edhe ishte duke qajtë. Edhe unë e fillova të qaj me të dhe e pyta, ma shërë nuke, e pyta qëfar është qështë jajote, thot, a e din, kush e njerëzit që mësë shumë ti ka humbur sënd, kush e njerëzit që mësë shumë ti kanë humbë sot, kanë humbë sot, i thot Sufjani, kujtë Abdullah ibn Mubarekit, thot, nuk e di, thot, ato janë ata, i cilit të cilit mendojnë se në këtë ditë Allahu nuk kua ka falë më katët, ato njerëzit që do nërgojnë edhe, nuk janë të bindu se Allahu Gjeshanu ka falë, më katë, ka njërës të tjë, në Arefat, e dinë se Allahu ka premtu, prapë se prapë, nga mendimi, ku buron, do më thonë, humbja shpresit e ka Allahu Gjeshanu, nga mendimi i keqë për Allahu Subhanu Tal. Nga mendimi i keqë, ata thënë, do më thonë se nuk në e falë Allahu Gjeshanu më katë. Edhe është një hadith të cire, është mesenet e gjejit, kur të regonë se në Benu Israeli ka qenë dy njerës, njerë ka qenë adhuruës shumë i mirë. I Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe sa tjetë i ka qenë mëkatar. Edhe ki që ka qenë ibadet që,
Vazhdimisht e ka këshillu, mos bë, mos bë. Dhe sa një ditë ka pa duke bën një mëkat shumë të madh. A ki gjithë dherë kër e ka këshillu, ka thënë, da, një u arabi, më le, mua dhe zotin tim, Allahu e din se shka dhe të bëjmë. E kër e ka pa ma atë mëkat të madh, i ka thënë, Wallahi la, i e gëfirullahu lek. Pasha Allah, Allah s'ta falë këtë mëkat. E Allahu gjeshanu hu, ditë e në gjykimit urdhëran. Që aje që e ka thënë këtë e fjallë, nuk ta falë Allahu gjeshanu që të hidhët në zjarë në gjëhenim, dhe sa aje cili ka qenë mëkatar që të hynë në gjenet për shkak të mendimit të mire për shpresin që e ka pas të ka Allahu subhanahu wa taala. Prandaj njeriu asnjë letë mos mashtrohet me adhurimin e vet që me mendu keq për Allahun xhashanu. Mendu se Allahu xhashanu do të thonë nuk i fal. Allahu e din kujt i fal dhe kujt nuk i fal. Hasan al-Basriu ka thonë innal mu'mina ahsana dhanna billahi fa ahsana al-amal. Besimtari është ai që mendon mirë për Allahun xhashanu edhe veprat i ka të mira ndaj Allahut xhashanu. Ndërsa, mos besimtari apo mëkatari është aji cili me ndonë kesh për Allahun Gjeshanuhu edhe veprat dhe Allahot i ka të këqia. Gjithashtu ka thonë një për djetarën, mën hasen e dhanë në billahi, ja alame, alime, ennehu, legja e i lejhi, li ennehu jërgjuhu. Aji cili me ndonë mirë të kë Allahu Subhanahu wa ta'ala din, se është drejtu të kë Allahun Gjeshanuhu, nga se Allahu është aji cili mësë miri e pranon edhe i falë mëkatet e njërës. Me këtë e përfundojmë këtë dërës, duke lutë Allahun Gjeshanu që të na jep shpresë të vërtet, shpresë e cila është e bazuar në mendim të mirë për Allahun Gjeshanu dhe në vepra me të cilat i afrohemi Allahu Subhanahu wa Taala, duke lutë Allahun Gjeshanu që të na pastron zemrat nga çdo gjë e cila është e ligë dhe të mbush zemrat, të mbush zemrat tona me adhurimin e tij dhe të bëhemi prej tyre që janë përqendruar në rrugën e tij të drejtë, siratul mustaqimin. Dhe se të takohen me Allahun në ditën e gjykimit, ditën kur do nuk do të bëdobi, nuk do t'i bën dobi njeriut as pasuria, as bukuria, do t'i bën dobi vetëm vepra e mirë edhe zemra e pastër. Wassalamu alaikum. Sallallahu alaihi wasallam.